Këngëtarja, prezantuesja dhe aktoria Ketlin Pjalmi ishte e ftuar në emisionin Star Kids, duke rrëfyer shumë nga jeta e saj. Pjalmi tregoi se si nisi karriera artistike si këngëtare. Mama jeme çote shumë fëmijë të bilbilat e vegjël për me knu, po mua si herë. Dhe kjo gjë mua mbezdiste, t'jem e sinqertë, edhe një ditë bukur në bilbilat e vegjël, gjej një cep mikrofonit edhe marr mikrofonin edhe tham kam nonën më të keqën Shkodër. Dhe normalisht shqetan u habit nëse e njifshin për zoj grua, jo për të keqe. Edhe kur më pyesin se pse është ai ide a keqe, i tham se ton fëmijët e Shkodrës i ka pru me knu për veçmejet. Edhe si duket për me myll gojen, më dhane me knu një kang, edhe kujtoj që ai ka ken hera e parë që unë kam shkel në sken për të mos ul deri tash asnjëherë. Mësuesi jem i parë edhe i zemrës është profesori Kujtim Alia. Dhe besoj që edhe forma si që rinë skenë, edhe noshta shijet muzikore, po edhe shijet tek njerëzit dhe shumë gjana tjerë unë i kam të mulitu nga profesor Kujtime. Familja zonjë vënd të rëndësishëm. Nancë ja dorës për vite me rëndë mos dëshirave të mija, vazhdon edhe sot që unë jam e rritën, edhe kur marë përsi për punë, punët, biznesë e tjera, prapë nëna është e që vjenë mrapa më limon edhe më supërton, e para. Edhe këtë pjesën po diskutim që ja dedikoj nëndës. Se jo ju, marto ju, bën qatë dushë, po janë disa gjane nuk ndrojnë kur. Unë e them haptas që unë kam prapë nevoj për nënën, po aqë sa kam pas kur kam kanë sotë. Personet e dytë që noshta edhe ja kalojnë prindve për mështetje dhe për sakrifica, janë gjyshat e mi, si më rëmbeu zemrën. Po kol, nuk vinë ashtu zakonisht që të adini. Atë natë kërë kam njoftu një ishte vetë dhe i këmi ishte bukur kishte. Ishte djali ma bukur i veshën atë natë, ma seriozi, edhe kryesorja është ai seriozitet e shoqënon edhe sot mas ka shumë vite që jena bashkë. Zoti na deshti se dasma ishte jashtë, nuk ka rashi, edhe pse 200 metra larg nesh ishte shi gjo me vetim, po ne na kalon me maru dasmen edhe kur kina marrë me i ka fillu shio. Pjalmi ka disa objektivat që dëshirën t'i realizoj në 10 vite të ardhshme. Besoj që e shofë si një mami me disa vajza, me shumë kafë shpijake, edhe me disa një pjesë mirë të gjanave që unë kam lisë që du ma rritë, dë bame me tik jeshil që i kam realizu. Një shakaj që unë bajë që them 4 të parat i du vajza, më në e që atë falin zote. Pengesa gjatë karierës artistike kanë qenë të shumë të thot Pjalmi. Po diskutim që na këtu nuk mundë në me folja s'me emra s'me raste, se nuk është vëni, por po tjetër që kam pas pengesa. Në i hernollë që kur rritesh, ata që diri në atë moment në është adhe të kanë mështet, fillojnë e të shofin si konkurente. Edhe për ta nuk je ma ajo nesa e vogër që të kanë ka për faqet edhe të kanë dosh fërt, por të shofin me perspektiv që ti mund t'jesh, mund t'i zëvëndësosh, mund t'bash ma e mirë se ata dhe me kesh ardhje, thëm se po, ka pas njërës plot që kanë dosh me futë shkopinë në rota. Përvec se më kanë mërzit, edhe më kanë bë më të fortë, s'kanë bë kur gjë tjetër. Këngëtarja u përgjigje dhe për punën që bën si pjesë e zyrës të kulturës në Bashkinë Shkodër. Unë jam shumë falenëruse dhe mirënjohëse për të mirë që ka pas kryetari kaluam. Jam shumë falenëruse dhe mirënjohëse të mirë që ka kryetari aktual. Unë nuk jam me kryetart, unë jam me Shkodrën. Unë uroj që të bëhet më e mira për Shkodrën. Ketlin Pjalmi, përveç karrierës së saj artistike në këngë, prezantim, aktivitetesh dhe aktrim, ka qenë edhe pjesë e Star Plus Televizion pak vite më parë, ndërsa ju përgjigj edhe shumë pyetjeve të tjera të fëmijëve në Star Kids.